Erdh një njeri të djetari Ibrahim ibn Adham dhe po i thot kështu: më jep diçka që më ndalon dhe që më shpëton. Ibrahim ibn Adham po i thot: po t'i jap 5 gjëra që nëse i merr, i zbaton, i qet praktik, atëherë nuk ka me të dëmtu mëkatet. Kjo si lloj zgjidhje qysh me u largu prej mëkateve, që po don Ibrahim ibn Adham tash me i tregu. I tha atëherë jepi, apo tregoj. Ibrahim ibn Adham po i thot: nëse don të mëkatosh, atëherë mos ha nga furnizimi i Allahut. Po i thot ky person, po nga të ha, kur çdo gjë, çdo furnizim është nga Allah subhanahu wa taala. Atëherë Ibrahim ibn Adham po i thot: a është e hishme? A është e hishme me u furnizu, me u shqy nga furnizimi i Allahut dhe me kundërshtu dhe me mëkatu Allahun? I tha jo, ma jep të dytën. Ibrahim ibn Adham po i thot: nëse don të mëkatosh, atëherë mos bano në tokën e Allahut. Kjo thashtë edhe më e madhe, ku do të shkoj, ku do të jetoj? Ibrahim ibn Adham po i thot: a është o njeri, a është e hishme që ti të hash nga furnizimi i Allahut, të jetosh në tokën e Allahut dhe ta kundërshtosh dhe të mëkatosh? I tha jo, ma jep të tretën. I tha e treta, kur ti furnizohesh nga ajo që të ka dhënë Allahu, nga furnizimi i Allahut, kur ti han nga furnizimi i Allahut dhe kur ti banon në tokën e Allahut, atëherë nëse do në mëkatu Allahun azza wa jall, lype një vend ku nuk qef Allahu subhanahu wa taala, ku nuk qef Allahu subhanahu wa taala. E çfarë është kjo? Kur Allahu azza wa jall e shef edhe atë që është në zemër, që është në brendësi. Edhe Ibrahim ibn Adham i thot: o njeri, a është e hishme të hash nga furnizimi i Allahut, të jetosh në tokën e Allahut dhe ta kundërshtosh kur ai e shef atë që mban fsheht dhe atë që e shfaq? I tha jo, ma jep të katërtën. I tha e katërta, kur të vijë vdekja, kur gjenet me ta marrë shpirtin, atëherë thuj, më jep afat që të pendohem sinqerisht dhe të bëj veprat mira për hir të Allahut. I tha kjo nuk pranohet. Atëherë Ibrahim ibn Adham i tha: o njeri, nëse nuk ke fuqi që ta shtysh vdekjen, që të pendohesh dhe e di se kur të vijë nuk ka mundësi me ushty, si shpreson shpëtimin? I tha ma jep të pestën. Ibrahim ibn Adham i tha e pesta, kur të vinë me laqet e dënimit në ditën e gjykimit, për të marrë dhe me të çu në zjarr. Atëherë refuzoi, mos shko me to. Ai tha po ato nuk më lojnë, ato nuk e pranojnë këtë. I thot Ibrahim ibn Adham këto: e si e shpreson atëherë shpëtimin? Ja kthej, mjaft. Astaghfirullah wa atubu ilej. Kërkoj falje tek Allahu dhe pendohem sinqerisht tek Allahu. Dhe ai me të vërtet qëndroi besnik në pendimin e tij. Ju përkushtua adhurimit me sinqeritet dhe u largua nga mëkatet derisa vdiq. Pra këto ishin këshillat dobiprurse që patën efekt të menjëhershëm të Ibrahim ibn Adham, të cilët këshilla me të vërtet vlejnë edhe për neve dhe janë të dobishme edhe për neve. Çdo herë kur dojmë ta mëkatojmë Allahun azza wa jall, duhet ta kemi parasysh se jemi në tokën e Allahut, jemi duke u shqyer nga furnizimi i Allahut subhanahu wa taala, jemi në një vend ku Allahu na shef dhe me të vërtet vdekja nuk ka mundësi me ushty dhe duhet me bu mend njeriu se si po vdes, dhe në ditën e gjykimit nuk ka mundësi me i refuzu ato me laqet e dënimit nëse vazhdon dhe e kuptum se siç është gjendja në ditën e gjykimit. Prandaj muslimani duhet të përfitojë nga këto mësime të dietarëve tonë të ndershëm. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. إنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح